Sutra del 2, Santa Pragadita Darkon, el Bairami, se me sale tan importante, vinci que tenía que dar, que vinti kilogramos. Mi estuvichet, hazre que mi estisla, y con llaur, y con bogati, por me piegne el favor. Tas y chisim, pack. Vai, de un tipsilla. De chis, mi estisla, tuna, rendisse, chisim si cripan. Sosa mi patte già il mare, di sciacarepa, mi spezzi, lei mi cungo, mi ha dato malte, e che mi ha detto.
Sat. La buena se me perime. Sarmam.
është bajrami. Edhe paçën së bosh gati, rullashi me shërbje një herë hala. Hala së është gati. Kemi edhe sarbën gati. Tri loja i këmë pregatit, plus edhe baklavën e kemi, gati. Edhe ravani këmë pregatit, këtë jam gati në bofshin mirë, misafirti kemi sonte, familjartët e ta, edhe urime festa bajramit tanë botës ju koftë, edhe Zoti Kabulli e franoft Ramazanin krejve, kush e ka gjëru, edhe kush se ka gjëru, qëllën e pranan Allah i krejve. Jemi për mua? Jo, halla i ka për për këtu. Për këna? Për mësa për këtë vini. Kosh vjen? Vitoria, Anisha, Minkejt, Azrini, Fife, Kajdina. Kejt të na? Ja, të na.